Sahih al-Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Imam Bukhariu, Allah pas mëshiruar, në vazhdim cek nën kapitullin udhëtimi për të marrë dije edhe për të u mësuar atë të tjerëve. Hadithin në respektivisht hadithin 77. An Uqbah ibn al-Harith أنه تزوج ابنة لأبي هاب بن عزيز فأتته امرأة فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي تزوج بها فقال لها عقبة ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف وقد قيل ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره. عقبة بن الحارث رضي الله عنه tregon se ka qenë martuar me bijen Ebu Ihab ibn Azizit. Ebu Ihab ibn Aziz. Një ditë, një gru, shkoj të Uqbja. Edhe i tha, unë të kam dhanë në gji ty, edhe gru stane që ke marrë ty. Uqba i tha, ja kthea se gruja, mua nuk më kujtohet që më ke dhanë në gji, e asë që më ke treguar, apo që më ke informuar për këtë ndonjëherë. Kështu që Uqba shkoj tek pejgamberi alayhi salatu wassalam në Medinë, nga Mekka në Medinë, dhe e pyeti për këtë rast që i ka ndodhur, ç'a më bë, se çfarë të veproj. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha, e si pra, kejfe wa qad qil, qysh për mbante atë për grua, kurse është thanë. Kështu që Uqba e shkërërëzaj atë, edhe ajo martua me një burr tjetër. Qysh për mbante për grua, wa qad qil, kurse veç është thanë. Veç është thanë se ajo qenë ka motër e jotja nga gjini. Andaj Uqba ndau, o këthy në Mekë ndau, dhe ajo martua me dika tjetër. Para se më folë për kuptimin e hadithit, që është mjaft interesant se tregim, flasim shkurtimisht për biografinë e Uqbatu ibn Harithit radiyallahu anhu, transmetuesit të hadithit, po edhe protagonistit të kësaj ngjarjeje që ka ndodhur. Kjo është Uqbatu ibn Harith ibn Amr ibn Naufal al-Qurashi al-Maki Abu Sirwa'a. Mekas Qurayshit, i fiset Quraysh, i kishte pranuar Islamin në ditën e çlirimit të Mekës, pranë vitin e 8 Hijri. Dhe ka vazhduar dhe me të qëndrojnë në Mekë. Kështu thonë dietarët e hadithit për te, përderisa shumica dërmuese e historianëve thonë se ky është vllau i Ebu Sirwa'a, nuk është Ebu Sirwa'a, po vllau. Dhe se që të dy vëllezërit kanë pranuar Islamin ditën e çlirimit të Mekës. Ibn Hajeri, në të dhibë Allah pas mëshiruar, thotë se mendimi dietarëve të hadithit është më i saktë inshallah, pra mendimi i parë, se ky është i njëjti, është një person. Ebu Zubair el-Bekari ka thënë, Ebu Sirwa'a, pra këtë transmetuesi, është vrasësi i Khubejb ibn Adijit. E që kjo vrasje
është shumë e njohur në historinë islame. Ky është vrasësi i Khubejb ibn Adijit. Khubejbi ka qenë një sahabi i veçantë, i mrekullueshëm, sikurse të gjithë sahabët. Dënë Zoti. Dhe pas luftës së Bedrit, kur Kurejshitët pësuan disfat shumë të madhe, o thyen keq. Dhe humbën shumë. Bënë një hile dhe arritën ta kapin rob Khubejbin. Po e shkurtojmë tregimin sepse nuk jem të fol për te, por ky e vrau. Tani e kapën Khubejbin në tradhti dhe lidhet që në Mekë. E majtë një kohë, e pastaj e morën, e qitën jashtë Mekës, në vendin e quajtur Et-Tenaim, e që është në vendi ku xhamia Aishës sot, jashtë harimit Mekës, i thirrën të mëdhejët vegjël, pej me kazve, kush ndonë me ardhë me pa, e mu hakmer, në familjarët e tyne, që na u kanë vra, mu hakmer për shokët Muhamedit. Pra të smujna me nëzanë të tjerë, bilesht e këna nëzanë të marrëm hakën ta. E dullen këllabak i madhë, i njerëz me gra dhe burra. Khubejbi, ke ndodhe në vitin e 4 hijri këngjarje. Khubejbi, për thët atyne, ata e thana kjeti që ka me thonë për fund, tha po nëse bën, me i falë 2 recate namaz. E lanë me falë 2 recate namaz. Dhe është njëri ju i parë, që kanë thanë ulemat, i cili ka bërë tradit. Ata kanë thanë ka bërë senet, faljen e 2 recateve namaz para përshkatimit. Përshkatimit këtë sotit, i thejmë përshkatim, ndërsa më herët ka thanë para vrasës apo gëshdimit. I fali 2 recate, dhe i thanë, a do të kishe dashur të që ti jesh i lirë, në vendin tënë me o ekzekutu, ty kështë e qenë Muhameti. Pejgamberi në Medinë me shokët e vetë. Këpë ja këthen me pletë krenari, nuk kisha dashur që as një therë vogël me i hyën trup pejgamberit ku dhe qoftë, alayhi salatu wassalam, e unë me pështu. Dhe e filluan me coptu mishin dal, e a i tha, nuk e kam dert që është des, nëse vdes, si musliman. Dhe kje fjali e tina o përcëll, dhe o bë shambull, o bë fjali urt, dhe së të kësaj dite, për dorët, të karabët dhe të tjerët, nuk e kam vdes, nuk e kam dert se vdes, nëse vdes musliman. Pra, po në vogël aja, vdes luft, anë paqë, anë komunikacion, anë qilë, anë deti. Po në vogël është aja. Kërësoria është veç me vdek musliman. Dhe të rjep këte, kjo e lotë fort. Dhejre se hupive dhia, vazhdoj me lutë këndër me kasve. Pra, këzëtnia është vrasës e tina. Po atër ka qenë pagan, jo musliman, sepse ke ka ndodhë vitin e 4 hijri, ndërsa kjo në vitin e 8, kër është liru Mekja, o bo musliman. Uqbe ka transmituar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga Abu Bekri, hadithe, nga Jubair ibn Mut'im, ndërsa nga i kanë transmituar Abdullah ibn Mulejke, Ubejd ibn Abi Maryam el-Meki dhe të tjerë. Në el-Bukhari i ka 3 hadithe kë vetë, s'ka më shumë. Ndërsa tek Muslimi nuk e ka asnjë.
Muslimi nuk ka transmetuar për tina. Ka dhe të Abu Davudi, Tirmidhiu, Nisaiu dhe të tjerë. Ibn Hajeri thot se ka vdekur gjatë kalifatit të Abdullah ibn Zubairit. Kjo është biografia pika shkurtra e këtij protagonisti edhe të këtij tregimi edhe transmetuesit e hadith njëjtin kohë Uqbes. Tani shkojmë tek shpjegimi i hadithit. Imam Bukhariu hadithin këtu e cik për të treguar rëndësinë e udhëtimit për të marrë dije. Por njëherë klasëm pra për kuptimin e hadithit. Në këtë hadith, Uqbetu, Allah qoftë i kënaqur me të, tregon se ishte martuar me një vajzë nga Mekka. Ky i Mekës u martoi me një vajzë nga Mekka. Ajo vajza e quajtur Gunejjetu, e bia sahabiut Ibn Ihab Ibn Abdulaziz. Por çfarë ndodhe me pas? Kjo martu normal. Dhe u bë rregru që bashkërtor për çka ndodhe. Nuk shkoj larg pas martesës dhe erdhi një grua. E takoj këte. Edhe i tha Uqbes, o ti djalë, kam dëgjuar se ti je martu me filanën. Tha po, ama tha, unë të kam dhënë gjithë ty dhe kam dhënë gjitha asajna. Kështu që i bie, se ti Uqbe, e pas ke marrë për gru motrën tane prej gjini. Edhe e hotoj njërin, e hotoj. Që i bie, ti Uqbe, e pas ke marrë për grua një motër prej gjini. Një motër prej gjini. Në pika shkurtra, si ndikon gjithëdhënia në ndalimin e martesave. Sepse këtu ka të bëj me ndalimin e martesave, pra ke pas ndaluar të martu me te. Para se të shoh se çfarë prej Uqbe, sa i bërë një veprim shumë interesant, shkurtimisht themi se si ndikon gjithëdhënia që fëmiu, djala pa vajzë, të bëhet e asaj gruaje, e cila jap gjë, por me disa kushte natyrisht. Nëse një gruaja e huaj, e jap gjë të vetë një fëmijë të huaj, jo të vetit. Nën moshën 2 vjeçare, atëra i fëmijë bëhet djali i kësajna. Dhe kjo e ka të djalë prej gjini. E ka djalë prej gjinit. Tani, qaj djali prej gjinit, djalin e kësajna biologjik e ka vëlla prej gjinit. Sepse këtë e ka nën prej gjinit, djalin e sajna ka vëlla prej gjinit, qikën e sajna ka motër prej gjinit, nën e kësajna ka gjyshe prej gjinit, burrën e sajna ka bab prej gjinit, motrën e sajna ka teze për gjinit. Dhe kështu më ra. Tamam si me qenë familje tyne. Dhe si rrjedhoj, i ka dhe haram më martu me ta, sepse është si me qenë i familjes e tyne. Por, nëse që e grua, e jep gjë një djalit huj, dhe një vajzët huj, po i ka dhe thmine vetë. Tash, që i djali huj, me thmine saj biologjik, është vëlla për gjini, po edhe me atë vajzën atje, që ka dhanë gjë tjetër atje, e ka motër për gjini. Tash, aja atje, me këta ka, edhe me këta këto, kejtjen vëllazën e motëra për gjini. Vëllazën e motëra. Së këndimi, kushte që dohet plotësuar, të cekë me shkurtim është, sa për një hori, për më konsideru kjo procedurë legjitime e plot, janë me pi qumsht për një gruaje,
qumsht gruje, insani. Në ndë me arrit qumshin stomak. Qoftë me cucëllet, qoftë me shishe, qoftë me shtigjinin goje, nuk prish punaja. Me rëndësi qumshti shkojnë në stomak të fëmijut. Me pi gji se pa ko sa një shuajtje, më ngith mija një herë. Ka mundësi me njanin gjithith pak, nuk i del, në rëngjinin tjetër, të zhveprojnë gra, në rojnë, dhe sa të njëtë mija. Ose jep në gji, në njanin gji dhe nginë të minë, dhe e nuk donë më, o ngop. Një shuajtje, me thith gji një shuajtje. Kjo një shuajtje, është si mbaz shumicës se ulemave. Ndërta, edhe Hanefit, edhe Malikit. E që me këtë mendim, është edhe Aliu ibn Abbas, radiallahu anhum, pastaj Said ibn Musayyib, Hasan Basriu, Mekhuli, Zuhriu, Qatade, Evzaiu, Leithi dhe shumë ulemat të tjerë. Përderisa Shafit dhe Hanbelit thonë se gjithënja për të konsideruar fëmijën, për të konsideruar dhe vetën që a e gru, dohet me i dhanë gji 5 shujtje. 5 herë, 5 shujtje. E ma shumë. Pra të mendimi parë një e ma shumë. Të Hanbelit, të Shafit dhe Hanbelit në medheb, 5 shujtje e ma shumë. E që kështë edhe mendimi, Abdullah ibn Mas'udit, Abdullah ibn Zubejrit, radiallahu anhum, pastaj Ataut, Said ibn Gjubejrit, Ibn Hazmit të Dhahirive dhe të tjerë. Pra këto kanë divergjenca. A mjafton një shujtje, apo dohet 5 shujtje më shumë. Kushti 4, që gjithënja të ndodhë gjatë periudhës 2 vjeqare e më pak. Nëse ka bo fëmije mi 2 vjetë, le t'jep gjithë dënë, nuk të qënë peshë. Do të mi pas më pak se 2 vjetë fëmija, apo 24 muaj. Tani, pasi t'jenë plëtsuar pra këtu kushte që i ceko, atëraj fëmi që ka thithë gjipi kësa gruja, është djali sajna. Dhe kjo është nane tina. Ka drejt më vetmu me ta, më ultu me ta, ka haram më martu me ta. Dhe që është thamë edhe me familjen e sajna krejt. Sepse djali saj është vllai i tij, qika kësajna është motër e tina, baba burri kësajna është babi i tij Pegjini dhe kështu me radhë, sikur se me qenë në këtë familje. Këtu janë pika shkurtra, sepse kemë mesele për këtë fiqhut më shumë se sa hadithit, ashtu siç do ta cekëm inshallah taala te kapitulli martesës, sa atje Ibn Buhariu flet prapë për te. Tani kthehemi te tregimi e Uqbes çfarë bëri ai. Ku e lan pak më lart. Pasi që Uqbes i tha e grua, se unë të kam dhënë ty gji, dhe i kam dhënë asaj gruas tonë gji, të dyve, e që në kupton, e keni pas haram martesën, sepse ki motër për gjinit. Uqben nuk i besoj. Dhe i tha, ti mu për këtë se më këtë rëgu me herët. Ku e ka me herët se më këtë rëgu? As kam një që ka përmen kush këtë mesele kur. Si duket, Uqbe ja interesu pyti, mas ka ndë një informat shtesë, por nuk gjeti. Andaj, që ka me bëha këj shkreti? O kujtu, tha, zjedhe me mirë është, më quë me marë, kalin e devre, që ka pas, mjetën transportus, e me shku prejri, Mekës në Medinë. Sepse pejgamberi ishte gjallë, dhe me taku pejgamberin alayhi salatu wassalam. E hypi deves, erdhe në Medinë, e takoi pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe tha, ja Rasulullah, kështu dhe kështu dhe kështu ka ndodhur. Kështu po thot një grua mua, çka më baune ja Rasulullah. E pejgamberi ja ktheu, kejfe wa qad qil. Kejfe wa qad qil. E si për mbante atë për grua, kurse veç është thanë, se ajo që i ka motër jo që për gjinit, që shtu i bia jo.
nuk e zgati këj bekumi ma shumë, o këthim me ka gjaj mërzitun i dëshpërum, sigurisht, anë pëse ke në këtë mërzia, po, ashtu kuptohet, dhe e lësha i gru, e ndau, kjo e martu me dika tjetër, ngruja e ti e martu me një burë tjetër. Tani, këtu ulemaja kanë diskutu tash në nën mesele kësajna. Fjala e pejgamberit, kë e kreu, e ndau, dhe martu me një tjetër, edhe e kur i ka lej deti, o martu me një tjetër. Por, fjala e pejgamberit, kejfe vakat qil, e si pra, po e mban për deri sa është thanë, a thua ishte urdhër i pejgamberit që ai ta lshej këtë grua, ta shkorërizoj, duke konsideru dëshmin e asaj gruje të vetme valide, si që mendon Imam Ahmedi dhe të tjerët, apo kjo ishte vetëm nxitje nga ana e pejgamberit, alayhi salatu wassalam, për të ikur dyshimeve, dhe për të qenë më i sigurt në bashkëshorsinë e tij, në martesën e tij, në ankororën e tij, me qenë sa më larg harameve. Pra me ikë gjërave të dyshimta, siç mendojnë shumica ndër ulemave. Ibn Battali, komentuesi i njohur i Buhariut, ka thënë: shumica ulemave kanë thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha Ukbes fetva që të ketë kujdes nga dyshimet, të shmangët dyshimeve, nga frika se mas po ka kontaktin tim me dikën që e ka haram, a ne pse ajo dëshmi se nusja ti është motër e ti nga gjini, nuk ka qenë dëshmi e prerë dhe fort. Dhe atë duke pasur parasysh, konsensusin e ulemave se dëshmia një gruaje të vetme nuk lejohet në këtë çështje për gjithënje. Por pejgamberi i dha sinjal për ta marrë më të sigurtën e për ta lënë të dyshimta. Kështu thot kë. Tani, këtu lind prap një mesele tjetër, pranimi i një dëshmie, sa është legjitim, valide, dëshmia e një gruaje, e cila del atëherë me vonë, sot, një gru, dhe thot, unë të kam dhënë gjitë ty, dhe qase vajze që ke ti gru. A pranohet dëshmia e qasaj gruaje, a nuk pranohet nëse nuk ka dëshmitar tjetër. Ulemat, këtu janë nda në dy mendime kryesore. Disa mendime për kryesorët janë dy. Mendimi i parë, dëshmia e një gruaje të vetme për gjithënje mjafton, nëse është ajo që vetë ka dhënë gjë, mjafton. Kështu mendojnë Hanbelit në medheb, veç Hanbelit e kanë këtë, se mjafton mendimi e një gruaje nëse ajo vetë ka dhënë gjë. Se s'ka zërë më rrejt ajo. Ajo të ka dhënë gjë dhe për të thëtë, o filan, unë të kam dhënë gjë ty dhe që se vajzës tane. Ma ty, kënë e kanë thmit vogël. Kështu më ndenë dhe Tavusi, Zuhriju, Avzaiju, Ibnu Ebi Dhib dhe të tjerë. Tirmidhiu, pas e cekë, transmeton hadithin e Ukbes, dhe thëtë se është i sakt, thëtë. Disa nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe disa ulema të tjerë kanë vepruar me këtë hadith, duke lejuar dëshminë e një gruaje të vetme në gjithënje, duke marrë për bazë të mjaft argumentë mjaftueshëm një grua të vetme për gjithënje. Shaukaniu ka thënë, ky mendim është transmetuar edhe nga Osmani, Ibn Abasi, Zuhriju, Hasan Basriju, Ishaqu, Auzaiju dhe Ahmed ibn Hanbeli. Mendimi i dytë,
Dëshmia një gruaje nuk mjafton në gjithënje, nëse është ajo që i ka dhënë vetë gji. Por patjetër duhet me qenë 2 burra, ose 1 burrë dhe 2 gra, me dëshmu. Përndryshe nuk pranohet, pa qenë 2 burra e 1 gru, ose 2 gra e 1 burra. E 1 burrë. Bën me qenë 2 burra, bën me qenë 1 burrë, a me kush me qenë 2 gra. Kështu mendojnë pjesa muselmave. Ndërta Hanefit, Shafit. Kështu është transmetuar edhe nga Omer radiallahu anhu. Malikit thonë se dëshmia, se mjafton dëshmia e 2 grave edhe pa burra, ama jo një. Ama me kusht që ajo çështje gjithënjes të jetë e përhapur tek njerëzit. Me Maliko, një gruaje nuk e pranon edhe kë, dëshmi një gruaje, pra se pranon as Hanefit, as Shafit, as Malikit. Vetëm se Malikit, për dallim, thonë nuk është kush me qenë burra, dëshmitarët, mjafton gra, 2 gra, por me kusht që ai procedurë gjithënjes të jetë e njoftur të njerëzit. Ai një Hanefive ka thënë, ulemat tanë Hanefi kanë thënë gjithënje vërtetohet me atë që vërtetohet pasuria, që është dëshmuar të 2 burrave ose 1 burri e 2 grave, dhe nuk pranohet dëshmia e grave pa burra. Sigurisht se kjo mesele e ka vendin të kapitullit gjithënjes, pastaj të kapitullit dëshmive. Në veçanti në librat e fikut, andaj nuk përgjasim më shumë. Cekëm në fillim të komentit të hadithit, se Buhariu këtë hadith e sjell këtu për të treguar rëndësinë e udhëtimit për të marrë dije, ku Uqbe për një mesele o qu prej Mekës dhe bëri një udhëtim të gjatë e që i ka më shumë se 400 kilometra për një fjalime të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Me marrë gjavapin, e morë gjavapin edhe u kthye në vendin e vetë sërish në Mekë. E që të regon se për më udhëtu me marrë me mësu hakun, kur nuk është largë dhe nuk është shumë. Shaabiu ka thonë, nëse një njeri udhëton nga skaji i Shamit, në skaj të Jemenit, sa ka qenë bota atëherë, bota islame, për të mësuar një fjalë që i vyn ati për jetën e tij, sa i ka mbetur për të jetuar, nuk do të thosha se ai ka humbur diçka. Pra, ja ka vlejt për një fjalë, më udhëtuar nga skaji i Shamit në skajin e Jemenit. Sigurisht se duke pasur parasysh këtë rëndësi të madhe për me nxanë dije, ulemat tanë të hershëm dhe të vënshëm kanë udhëtuar me qindra e me mijëra kilometra. Larg vatanit e tyre, kanë qëndruar me muaj e me vite larg, vetëm për të marrë dije, e pastaj për të përhapur të tjerëve atë dije. Sa për ilustrim, mund të cekim. El-Hafidh Hatim el-Razi, a i thë për vetën e vetë, e që është Muhammed bin Idris, prej ulemave të fortë të hadithit, të kritikës e hadithit më sakt, i cili ka vdekur në vitin 277 hijri. Thot, i kam numëruar një kohë, jo gjithë, një kohë, sa kam ecur në kam, për me marrë dije. Kam arritur të numëroj deri një 1000 fersekh, e që bie rreth 5000 kilometra në kam. Nuk ka të njehne sa herë jemi shku në kam prej Kufës në Bagdad dhe në Sirtas. Nuk ka të njehne sa herë jemi shku në kam prej Mekës në Medinë dhe në Sirtas. Dhe numëron qytete
të shumta të ndryshme, të cilat i ka shëtitur në kom. Dhe thot, kjo ka qenë heret, kër i kom pasur 20 vjetë, heret, ku 7 vjetë kam bredhë në kom, për një qyteti, mërë ilm pak aty, këthava në qytetin tjetër, mërë dje pak aty, shka në qytetin tjetër, mërë dje pak aty, 7 vjetë. Jam nisur, thët, në vitin jam dalë 2000, i kom pas 20 vjetë, kër jam dalë, herën e parë, e që ka qenë viti 2013, dhe jam këthy në vitin 213 dhe jam këthy në vitin 221. Pra 7 vjetë e diqka, tanë kohën të brejdhe rrugëve lartë, për me marë dije. Këtë në kam. Kjo më herët të thimin e parë, e pas të e më s'kam ujtë minje, sa shumë kam allëtu në kam. El Hafidh ibn Munde, kjo është i Asfahanit, i cili ka vdekur në vitin 395 Hijri. Për ulemave shumë të njohur të hadithit. Këtë të reganë se Asfahani është në Iran, sot, qyteti i dytë në Iran. Kam dalë për shtëpisë me marrë dije në moshën 20 vjeçare. Kur jem kthy të shtëpia, e ka pasur 65 vjetë. Mas 40 viteve të shkuna për qytete të ndryshme, të botës islame e të marrë dije. 40 vjetë, 20 vjetë. Kërë këtë të shpia 65 vjetë, plak. Kërku se kanë juftë. Kërku se kanë juftë. Qatë herë thëtë, e martu për herët parë, 65 vjetë kërku mba. Se s'kom pas kohë më martu më herët. E shembuj të tillë kemi sa të dush, që ulemat tonë, pra kë është fillimi këto që po të reganë në kohët pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, për kanë vazhduar ulemat gjatë tërë periudhës së shtetit islam me shku me marrë dije dhe atë kushte shumë të rënda. Imam Ahmedi ka shku pej Bagdatit në Mekë e pastaj në Yemen në Kam. Dhe thëtë sa kam qëndru në Yemen atje, ata nuk më njefshin, po ne isha unë e bajsha mall me shpinë, mall, me thasë që kam vëtë shpinë, për me hungër pak bukë, a qëllim ishte me nejtë Abdurrazak es-Sanani, një djetari hadithit në Yemen, me marrë di, me marrë dhe hadithit më supitina. Po ne isha fizike vesa me hungër bukë pak, sepse synimi ishte me marrë dije. E pastaj u këthy në Kam, në Bagdad, e që i ka përmi 3000 kilometra. Dhe kërë u këthy në Kam, me Yahya bin Ma'inin i shoqëruar, këtë Kam gjak i kanë ba. E shokteve të kori pa në nëzanë, sa të më rëzitën, shumë. Dhe të kusha nisën me kajte, jello dhe kështu. Tha, kaj ke vogëllë, sen kja nuk qënë pesh, në krahëzim me dobine madhe që këna marë, ilmi që këna marë një men atje. Ta e djetari madhe. Kështu që këtë fush muslimant janë lider, ma djenë të parival. Ashtë sikur se që janë lider edhe në shumë fushat të tjera. Allahu që oftë i knaqë me të gjithë ta ulema, Zotën këta në ata të cilët e kanë përcjellur dhe jo vetëm kaq dijen, por e kanë mbushur dynjan me nurë dhe me dritë. Allahu na bëf me ndjek rrugën e tyre. Amin. Selamu alejkum wa rahmatullah. صحيح البخاري